Asnjë asambleist i Partisë Demokratike nuk është kundër që të rehabilitohen dhe të realizohen nevojat dhe kërkesat e banorëve që kanë mbetur peng i proceseve të gjata dhe jo të mira deri tani. Pa dallim kush ka qenë në pushtet, sepse ne kujtojmë që ka qenë një plan i vitit 2005, më pas një plan i vitit 2017, i hartuar në 2017 dhe i miratuar tek në 2021 dhe më pas i shfuqizuar me njëherë pas dhe ky plan. Produkti i cili na është sjell për më e pa është plani shfuqizuar i vitit 2021, në fakt ministrit thirrin në idenë që nuk është konform ligjit dhe normave që janë përcaktuara me udhëzimet administrative. Pse? Sepse planet e udhëzimeve rregulluese janë derivat i ligjit të ri për planifikim, i cili në hierarkinë e ligjeve e dokumenteve më falni të planifikimit si nivel të parë ka planin hapësinor, planin zhvillimor komunal dhe planin dhe hartën zonale të komunës. Asnjë nga këto dy dokumente nuk janë në komunën e Prishtinës, që i përkasin ligjit të ri, dhe nëse këto dokumente janë në fuqi dhe ekzistojnë, e që nuk janë, atëherë derivati tyre do të duhet të ishte plani i hollësishëm rregullues. Në të kundërtën, domethënë ne sot e shohim një proces i cili është nga poshtë lart, në idenë e mirë të fjalës gjojase për hir të banorëve, dhe në kurrizë të tyre në fakt ne shohim domethënë tentativë për të tjetërsuar gjithçka që është publike në emër të banorëve, duke u kamufluar me idenë e banorëve. Produkti i cili na është sjell për më e pa është më së paku plani i hollësishëm rregullues. Harta është një hartë zonale që i specifikon vetëm zonat e shërbimeve, zonat e përgjithshme, zonat e shërbimeve, zonat e banimit. As nuk kuptohet në sipërfaqe se sa është banim, sa është afarizëm, sa është gjelbrim ose çfarë funksione ka saktësisht. As nuk ka të hollësishme sipërfaqe në idenë e metrave katror të ndërtimit dhe metrave katror të hapësirave të lira dhe gjelbrimit dhe parkingjeve, sa banor janë në secilin blok, ashtu si çdo duhet të ishte me planin e hollësishëm rregullues. Nëse shkoj më larg, i bie që nëse lexoni pjesën tekstuale që ishte dashur të specifikoj të gjitha këto hollësi që duhet i ketë plani, dokumenti i pjesës tekstuale në 90% të tekstit i përket planit të shfuqizuar. Domethënë vetëm është kamufluar. Është e tupshme me pa atë dokument. Ai vetëm dokument profesional dhe ligjor për hapsirën e Kalabrisë nuk është. Dhe të shohësh në ditën e fundit një seancë në asamblejnë komunale, ku asamblejstët dalin jashtë mandatit të tyre, ku kryetari hapur në zyrën e ti negocion me asamblejstët koeficienta dhe ta reduktosh gjithë procesin kompleks të planifikimit dhe zhvillimit të qytetit në disa negocime për disa numra dhe për disa kate, kjo është përfundim i proceset planifikimit në Kosovë. Është e tërpshme mas pari, e mande është edhe jo ligjore, sepse nuk është mandati asamblejstëve të negociojnë numra, e as koeficienta, nuk është as mandati kryetarit, edhe pse është arkitekt. Aja ty është në rol tjetër, është mandat i procesit dhe i politikave zhvillimore. Do më thunë, këtu ka plot probleme. Është aspekti ligjor, sepse nuk është në harmoni me horizontale, horizontale s'ka. Është aspekti i uzimit administrativ mbi elementet që duhet i përmbaj plani rregulluesi hollësishëm, të cilat plot aspekte mungojnë brenda dokumentit, dhe është aspekti tjetër i normave teknike. Qysh mundesh me diti sa përqen ka gjelbrem, për deri sa ti nuk e din sa numër të banorve do të akomodohen në Kalabri? Nuk është kërkuar shkruar me as specifikume. Nuk e din në secilin bllok as ku ka gjelbrem, as ku ka fush sporti, as ku ka parkim, as ku ka diçka tjetër. Prandaj për çfarë hollësish po flasim? Donë kjo është vetëm një dokument, një hartë, kushtimisht ta them, veç një hartë ka qenë e rëndësishme. Koeficientat e ndryshuar dhe rehabilitimi i disa njerëzve të caktuar për ta betonizuar, në këtë rast jo Kalabrinë në përgjithësi, hapësirën publike dhe tokën publike.